Mënyra se si u drejtuan dhe për çështë, duke u drejtuar për çështë të cilat janë për informacione të cilat janë kuptuar edhe në tema, apo siç e thati opinionin tuaj që kërkonin në mënyrë të vazhdueshme, tregon që ato nuk i kanë qenë të konturuar mirë se cili duhet të jetë raporti i tyre në raport me pyetjet që duhet ndërtojnë ndaj kreut të institucioni dhe kuptohet duhet të ishin shumë specifik, shumë konkret dhe duhet të ishin shumë të informuar, ashtu siç e tha edhe vetë krye prokurori, që duhet të kishin kërkuar informacione të mëparshme që e kanë të drejtë dhe institucioni e ka për detyrë për t'ia dhënë. Ndërsa nga ana e përgjigjeve të aty duket edhe një farë aleancë jo në jo aleancë e shprehur, për faktin që si rradh ndonjëherë drejtuesja e seancës ju la dorë të lirë opozitës, kuptimin e ndërhyrjeve, sikur kalohet masa kuptohet drejtuesi i seancës se ka ndërhyrjet e veta. Por në momentin që i la të lirë opozitën të ndërtonin gjithë farë pyetjesh dhe që kalonin diku deri diku edhe masën, pavarësisht se mund të ketë pyetje tendencioze dhe ndodh ajo, se ne në jetë reale jemi këtu, nuk jemi në kushte të tilla që dikush mund të masakaloj masën, po jo aq sa e kaluan deputetët në shumë raste deputetët e opozitës.